Mora vesh që është dikush, ka ardhur në televizion dikush, momentin që mori vesh që kemi Benjadën tëftuar speciale në Why Not, a i tha do vita se do i dorëzoj kupën. Wow, është dikush surprise, që do t'japi një kupë, kështu që ju lutem, ku e ka mua xhaxhaxhën? Duhet më shtoj pa tjetër një koltuk afër Benjadës, hajdeni, hajdeni. Sepse do na vi një iftuar surprise. Tani për të bërë ftesën e një surprize, po, është një artist që ka qenë në studion e Why Not, ai është këngëtar, është kantautor, është super i talentuar, dhe kam kënaqësinë ta ftoj në studio. Bëhemi gati për Tiri Gjoci! Tashi, na bë alal që nuk e kishim marrë shumë të madhe, po besoj kjo mjafton. Po, mjafton. Po. Mesatare, mesatare.